Në vendin ton nuk ka statistika zyrtare për numrin e sakt të personave me tension të lartë të gjakut, por mjekët këtë internist dhe kardiolog thonë se numri është në rritje, ndërkohë që vjetë re edhe një rënje kufirit të moshës. Edhepse nuk ka shifra zyrtare, Ministria e Shëndecis me mbështetjen e Bankës Botërore përgaditi dhe publikoj rezultatet analizës për hipertensionin në vendin ton. Si pas kësaj analize, në evidencën e shërbimeve të mjekve amë në vitin 2020, janë regjistruar gjithsej 428.759 raste të hipertensionit. Nga këto raste, 255.658 janë gra, ndërsa 173.101 janë bura. Numri më i madhë bën pjesë në gru motion nga 65-74 vjeqë. 524.000 personat të rritur janë në rezik nga hipertensioni. Populata e cila si konsiderot si në rezik në të shumë të në laseve, bën pjesë në grup moshën nga 18 vjetë dheri më 54 Edhe pse vlerësimet për populatën e rezikut janë të pasigurta, statistikat mjekve më tregojnë se gratë janë më të përfshira në kujdes se sa burrat në rezikë. Stili keq i jetesis, gjithësisht obeziteti, pasiviteti dhe ajrin dutur, janë vetëm disa nga faktore të rezikut që kontribojnë në shfaqe e hipertensionit. Si pas statistikave të organizatës botërore të shënecis, në mbar botën rrëth 1.28 miljard persona të rritur në moshën nga 30 deri në 79 vjetë kanë hipertension, 2 të 3 të të, të cilve jetojnë në vende me të ardhurat të ulta dhe mesatare.